Përfaqësuesi i programit për zhvillim të kombeve të bashkuara në Kosovë, Andrew Russell, tha në një bisedë për Zërin e Amerikës se Kosova ka një traditë të fortë të tolerancës fetare që krijon hapësirë shumë të mirë për ruajtjen dhe kultivimin e trashëgimisë së saj të pasur kulturore e fetare. Programi për zhvillim i kombeve të bashkuara në Kosovë në bashkëpunim me Bashkimin Evropian përmbyllën këto ditë një projekt për renovimin dhe riabilitimin e trashëgimisë kulturore dhe fetare. Nga Prishtina njofton korrespondentja jon Edlira Vllaca. Përfaqësuesi i programit për zhvillim të kombeve të bashkuara në Kosovë, Andrew Russell, thotë se ruajtja e trashëgimisë kulturore që kujton të kaluarën në Kosovë është me rëndësi për të ardhmen e saj. Në një bisedë me Zërin e Amerikës, Russell tha se e kaluara nuk duhet të harrohet, por vëmendja duhet të përqendrohet nga e ardhmja dhe ruajtja e karakterit shumë etnik të shoqërisë së Kosovës. And for us that is our focus is how do we Ky është përqendrimi ynë, se si të lëvizim nga një çështje. Ja çfarë ka ndodhur në të kaluarën me trashëgiminë tonë kulturore. Në një çështje si do të mbrojmë dhe gëzojmë diversitetin e trashëgimisë tonë kulturore që ndajmë së bashku në vitet dhe dekadat në vazhdim. Andrew Russell tha se Kosovës, si kundër çdo vendi tjetër që ka kaluar një periudhë konflikti të dhunshëm, i duhet punë për të rindërtuar besimin. But what's remarkable not just about here in Kosovo but in the region is that Ajo që është e jashtëzakonshme jo vetëm në Kosovë, por edhe në rajon është që ka një traditë të fortë të tolerancës ndërfetare. Sigurisht ka pasur konflikte dhe tensione, por komunitetet fetare kanë një traditë të fortë të tolerancës dhe kjo na jep neve një bazë të fortë për të punuar. Kështu që ne mund të punojmë dhe të tregojmë se sa e mrekullueshme dhe pozitive është të punosh në trashëgimin kulturore. Jo nga perspektiva që kjo është komuniteti im etnik ose feja ime, por kjo është në fakt një trashëgimi e përbashkët që të gjithë njerëzit në Kosovë mund ta shijojnë. Javën që po e lëm pas, programi për zhvillim i kombeve të bashkuara në Kosovë në bashkëpunim me Bashkimin Evropian përmbyllën projektin Ndërtimi i besimit përmes mbrojtjes kulturore në Kosovë. Projekti kishte për qëllim renovimin, zbukurimin dhe rehabilitimin e trashëgimisë kulturore dhe fetare në Kosovë për të kontribuar kështu në tolerancën ndërmjet komuniteteve dhe respektin për identitetin dhe trashëgiminë kulturore. Për Zërin e Amerikës, Edlira Vllaca, Prishtinë.